Pas lidhjes tonë, kemi pasur shumë vështirësi. Partneri im kishte një varësi që unë nuk mund të pajtojsha dot. Dhe vështirësitë kanë vazhduar prej varësisë që kishte burri im. Jemi ndarë 2 ose 3 herë. Dhe uroj të luftojnë gjithmonë për dashurinë e tyre siç kanë luftuar deri tani. Neve në jetë kemi pat vetëm krahun e motrave, të gjitha. Ne jemi një shtyllë që kur bie njëra, jemi të tjera që e ngrem, nuk e lejmë që ajo të bjej, edhe kështu jemi neve. Imi po li harru me nëshimen apo epitelu sa për dreftite, me ta po dhe kafta hronja. Në jetë, dashuria nuk është gjithmonë një rrugë e shtruar me lule. Ndonjëherë ajo është një betejë. Një udhëtim që filloi plot 17 vite më parë, aty rreth vitit 2008, me një propozim ku joja nuk pranohej si përgjigje. Rrugtimi i tyre pati stuhit e veta, pati vështirësi që do të kishin thyer këdo. Net të gjata në emigrim dhe momente ku rrugët e tyre u ndanë. Por mes thyrjeve dhe premtimeve të mëdha për të ardhmen e fëmijëve, ndodhi ajo që bëjnë vetëm shpirtrat e fortë. Ai vendosi të ndryshojë, të luftojë, të bëhet njeriu i mrekullueshëm, babai shembullor dhe shtylla e kësaj familjeje. Sot, nga rrugët e Greqisë e deri në qetësinë e Finlandës, ata kanë ndërtuar më shumë se një shtëpi. Kanë ndërtuar një fortesë dashurie, sigurie dhe ngrohtësie për vajzën dhe djalin e tyre. Sot, ajo thot me zë të lartë se është gruaja më krenare në botë, sepse pranë vetës ka mashkullin e ëndrave, shokun e ngushtë dhe mbështetësin më të madh. Zonja dhe zotri, pas 17 vitesh sfida, fitoresh dhe dashurie të pathyeshme, mirë se vini në dasmën e tyre. Kemi 17 vjet bashkë me partnerin. Ka filluar që në 2006-2007, 2008 jemi njohur, në 2009-2010 më ka propozuar, nuk pranonte jo, se kisha vendosur t'i thoja jo, por nuk e pranonte, dhe i thash po. Pas lidhjes tonë, kemi pasur shumë vështirësi. Partneri im kishte një varësi që unë nuk mund të pajtojsha dot. Pas asaj kemi emigruar
të dy në Greqi, ke familja e burrit, dhe vështirësitë kanë vazhduar prej varësisë që kishte e burri im. Jemi ndarë 2 ose 3 herë, dhe herën e fundit ishte 1 vit e gjysmë që jemi ndarë, sepse nuk e shikoja që do kishte ndonjë ndryshim në jetën tonë. Dhe unë i kisha premtuar kur linda gocën që vajza ime nuk do rritet siç jemi rritur 90% e fëmijëve shqiptarë. Edhe në fillim nuk më mori seriozisht sepse mendoj që janë thjesht fjalë, por me kalimin e kohës u tregua që fjalët ishin vepra dhe ai vendosi të bëhet ky njeri mrekullueshëm që kemi sot këtu pranë. Pas vajzës ka ardhur djalin e jetë dhe ai na ka rimbashkuar si një familje të bukur që jemi dhe kemi arritur në Finland. Çdo vështirësi që kemi kaluar, çdo gjë që kemi kaluar, na ka sjellë këtu ku jemi sot dhe jemi shumë krenar dhe shumë krenar për familjet tona, për njerëzit që na rrethojnë, për mbështetjen që na kanë dhënë dhe për dashurinë që kemi. Dhe për mbi të gjitha, jam akoma më shumë krenare për shtëpinë që kemi ndërtuar, një siguri dhe ngrohtësi për fëmijët tanë. I them që jam gruaja më krenare dhe më e lumtur në botë për partnerin, shokun, është shoku im i ngushtë që më mbështet për çdo çmenduri dhe kam shumë çmenduri dhe për çdo ëndër që kam. Ai është pranë meje për çdo gjë. Është mashkulli që unë kam ndërruar ta kisha pranë në jetën time. Me këtë rast të gjithëve ju që jeni mbledhur këtu sot, u shpërblepshin të gjithë në shtëpitë tuaja, me gëzimet tuaja, me dasmat tuaja. Urime të gjithëve. Ju falenderoj kujdesisht. Sot është një ditë e veçantë për të gjithë ne. Jo sepse po fillon të jetën bashkë, pasi jeta juaj ka filluar, rrugtimi prej kohës, të kujtuar që të flakeni bashkë tashmë, derisa gëzosh të motër. Tanush, si motra jote më e madhe kam parë tritesh, më shumë vuajt të gëzime, bashkë, por për ne ti surpriza më e madhe, pasi na tregove të gjithëve që mundesh t'ja dalësh dhe për këton sot jam shumë krenare për ty. Dhe jo vetëm. Gëzimi për të gjithë ne, sepse më në fund ndodhi çudia dhe ja ku bindet bashkë të por gjithashtu midis ne sot është dhe babi, dhe pse jo fizikisht, dhe besoj që sot ai ndihet shumë krenar për ty. Sepse dihet që një mami, dhe jam e bindur që babi do të rokte dorën dhe do të thoshte shiqoj mërçum, pasi ne jemi pak alergjik nga përqafimi, e dashur Elsa. Nuk do të them mirë se vjen në familjen tonë, sepse je pjesë e saj, por do të them një faleminderit të madhe për durimin, forcën dhe dashurinë që i dhe vllai tonë dhe dhuratën më të madhe engjëjt që u kanë mbajtur pranë njëri tjetrit. Ju uroj një jetë fantastike dhe qofshi një burim frymëzimi për këtë që mendon se dashuria është si era, sepse ju na treguat të kundërtën. Tanush të dua shumë dhe do jem gjithmonë shoku yt më i mirë në çdo hap të jetës tënde. Shpresoj Koli dhe Dalma mos bëhen xheloz. Uroj jeta juaj të jetë e bekuar nga e gjithë forca e dashurisë dhe u flakëshin bashkë. Amelia dhe Liam, lumë ju që festoni martesën e prindërve tuaj. Ju duam shumë, mami, Koli, Dalma, Lira dhe babi nga larg.
Γεια σου μαμά, γεια σου παπά, είμαι η κόρη σου. Σας αγαπώ πάρα πολύ, δεν ξέρετε πόσο. Όταν κάποιος θα βρει το τέλος του ουρανού. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα που επιτέλους θα παντρευτείτε μετά από 17 χρόνια και έχει περάσει πολύ καιρό μαζί σας. Όλες αυτά που έχετε τσακωθεί, ακόμα τα βρίσκετε. Είναι πάρα πολύ όμορφο να σας δω μαζί, όπως πάντα. Ναι, και σήμερα έκλαψα πολύ, σας αγαπώ πάρα πολύ. Αγαπώ αυτά τα memory που έχουμε κάνει μαζί, σαν όταν έχουμε πάει στην Ελλάδα, όταν πήγαμε στο Κόλλη, κολυμπήσαμε, εγώ και ο μπαμπά ψαρέψαμε και ναι, σας αγαπώ πάρα πολύ. Όταν είδα τη μαμά στην αρχή, ήσουν πολύ όμορφη, σαν μου ήθελε να κλάψω, αλλά δεν ήθελα να κλάψω. Δεν φαντάζεσαι, έτσι, makeover, πολύ διαφορετική ήσουνα. Και στον μπαμπά τον είχα δει πριν με το κοστούμι, αλλά ακόμα ήταν πάρα πολύ όμορφος. Και ίδιο σας αγαπάω. Mua më kanë bërë shumë gjëra të përlotën faktikisht, se është historia e çiftit një, historia e motrës time dy dhe se sa motër të mrekullueshëm që kam. Edhe kjo gjë më ka emocionuar jashtëzakonisht shumë. Jam shumë e lumtur që motra ime është e lumtur. Në lotët tonë shpreh ndjenja dhe ato që kemi kaluar te njëra tjetra. Çdo ndjesi që është ose shprehja e fytyrës, mimikës, lotët, këtoja janë ato që shpërthejnë te neve dhe jemi shumë të lumtura që sot jemi këtu dhe i urojmë një jetë shumë të lumtur dhe urojmë gjithë të mirat për motrën tonë. Ajo për ne është mbështetje, është forcë, është edhe mund të jetë gjithçka për ne. Unë për shembull me Dhëndrën kam një raport shumë të mirë. Në jo si Dhëndër, po si shoqër, si shok më shumë. I uroj lumturi, të kenë shëndet o Zot, në radhë parë, lumturi, sepse e meritojnë këtë ditë që kanë ashtu sot se kanë patur shumë sfida në jetë. Edhe në fund ja
arrit në atë që ashtu. Do t'i them diçka, nuk e di, kam shumë mendime që dua t'i thoja, po i them që kur isha e vogël gjithmonë mendoja kush është vllai jon, edhe ndjesha shumë e trishtuar ndonjëherë që kush do ishte ajo forca jon dhe mbështetja jon, po Elsa, you are that. Ti, Elsa është vllai i Nikut, nëse doni ta dini, është një forcë shumë, është një njerëz shumë i mrekullueshëm. Nuk e di çfarë fjalë të mrekullueshme mund të them, por dihet që ajo është një njerëz me zemër mirë dhe nëse ka një gjë për ta dhënë do të japi 700, që kështu motra unë të dua pafund, qofshe lumtur gjithmonë. Edhe kur ta shikojmë këtë videon do qeshim të dyja bashk. Atëherë ne jemi motra dhe jemi gjithmonë për motrën aty kur ka nevojë, kështu që ne kemi qarë me atë kur ka qenë e trishtuar, ne kemi qeshur prapë me atë kur ajo ka fituar me këto sfidat e saj dhe ka qeshur, dhe sot ne jemi të pesta bashkë, nuk kemi që ndonjëherë të pesta bashkë. Kjo është edhe histori tjetër. Kjo është histori tjetër dhe jemi shumë të lumtura që jemi të pesta bashkë. Unë pata dhe një emocion shumë të madh sot sepse nusën e kam bërë unë dhe edhe e kam shijuar pafund, po edhe jam emocionuar bashkë me atë. I uroj çiftit të trashëgohet, një jetë të lumtur dhe e dua pafund. Neve në jetë kemi pat vetëm krahën e motrave, të gjitha. Ne jemi një shtyllë që kur bie njëra, jemi të tjera që e ngrem, nuk e lem që ajo të bjej. Edhe kështu jemi neve. Jemi 5 motra që Zoti t'i ruaj, sepse jemi një shtyllë të veçantë, nuk e lem që tjetra të bjej poshtë. Ja kemi dalë edhe pa vlla. Elsa është vllai. I kemi dalë. Në fillim kur thoshin, nëse na thoshin që ju e s'keni vëllezër, jo, vlla, s'kemi nevojë për vlla. Ne jemi 5 që ja dalim edhe pa vlla.
Unë ndjem si mami që po marton qunin, se ne kemi nejtë shumë bashk, edhe i uroj të gjithë mirat e botës, të dyve, uroj të plaken bashk, edhe uroj të luftojnë gjithmonë për dashurinë e tyre, si që kanë luftu deri tani. Kanë kalu shumë edhe u rritën bashk. Babin e kemi 6 vjetë që i kemi humbë, edhe shumë e dhimbshme që nuk është në gëzimet tona. Sidomos për Tanin, se Tani është pak më i vujtur nga të gjithë nga neve dhe do doja shumë të shikonte në këtë ditë, në këta që ka harrit bashkë me Elsën. Tani është quni mamit, unë jam goca babit.
Sekretet e motrave. Yeah.